Ta kemi një jetë gjatësi. Në në kujdesin e aktores Ema Andrea, është mbajtur në Tiran, edicion i pari i festivalit të teatrit bashkohor Mediumus. Uroj, ta kemi një jetë gjatësi të këti festivalit. Ky festival paraqet një ngjarje kulturore të veçantë që mbledh artist, trupa teatrore, kurator festivalesh e kritik nga vendet e huaja dhe kryeqyteti. Është një festival të cilin e kemi ndërruar, ndërtuar me shumë dashuri, jo vetëm, s'jam vetëm, është midis meje dhe profesionistëve të moshës time dhe shumë të rinjve të cilët e kanë ndjerë nevojën e këtij takimi ndërkombëtar artistik për cilin kryeqyteti ka nevojë, arti ka nevojë, të rinjt kanë nevojë. Kjo ngjarje artistike synon të kthehet në një iniciativë të përvitshme me një ndikim afatgjat. Ky është viti i parë i sezonit pranverë-verë, se pastaj do të vazhdojmë me sezonin vjeshtë-dimër. Kemi vendosur ta shtrijmë për gjatë vitit. Mbrëmjen e së martës u dha shfaqja të prezantojmë Shqipërinë nga Klaus Martini, një monolog i përbërë nga një histori autobiografike, fragmente nga shkrimet e Pasolinit dhe ripërpunim autorial. O, nuk e di. Kam linë Shqipëri, jam rritur në Itali, nuk e di. Bol, mjaftë. Nuk është rëndësishme. Ky festival vjen natyrshëm si një mundësi e re, jo vetëm për të krijuar ura të reja bashkëpunimi për artistët brenda dhe jashtë kufive, por gjithashtu për njohjen dhe zhvillimin e tendencave bashkohore të artit në Shqipëri.